Konferenca e kryetarëve ka miratuar vetëm me votat e majorancës për fshirjen në punimet e seancës të hënës së ardhshme të projekt rezolutës antikorrupsion. Opozita abstenoi me argumentin se ngritja e komisionit posaçëm ka mbivendosje kompetencash. Me 9 vota të majorancës, konferenca e kryetarëve miratoi futjen e seancës plenare të 27 maj të projekt rezolutës së socialistëve për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionit për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Votën abstenuese të opozitës, kryetaria e Këshillit Kombëtar për Integrimin Jorida Tabaku e argumentoi me mungesën e debatit për ngritjen e komisionit të posaçëm, si dhe mbivendosjen e kompetencave. Një pjesë e madhe e përgjegjësive i takojnë Këshillit Kombëtar të Integrimit. Kush garanton që do të kemi një proces që nuk është bërë reformën drejtësi, që ky komision i posaçëm nuk do të kthehet në një tabelë qitje ndaj këtyre institucioneve. Në kundërpërgjigje të shqetësimit të opozitës, kreu i grupit parlamentar të socialistëve Bledi Çuçi tha se për këtë proces duhet gjithë përfshirje dhe se nuk ka asnjë mbivendosje kompetencash me Këshillin Kombëtar të Integrimit dhe komisionet parlamentare. S'ka asnjë merak për mbivendosje kompetencash nga Këshilli i Integrimit Evropian apo komisionet e tjera. Procesi screening është burimi kryesor që na çon në marrjen e kësaj iniciative duke shpallur prioritet luftën kundër korrupsionit dhe mirëqeverisjen. Pa diskutim që majoranca ka barën kryesore sepse i është deleguar suvereniteti nga qytetarët, por ne kemi kërkuar gjithë përfshirjen në parlament për ta udhëhequr këtë iniciativë. 5 ditë nga seanca plenare, demokratët ende nuk kanë vendosur nëse do të bashkojnë votat në kuvend me majorancën. Draft rezoluta parashikon reformimin e të gjitha hallkave të qeverisjes dhe institucioneve të pavarura në bashkëpunim me tre pushteteve: ekzekutivit, legislativit dhe gjyqësorit.